Në këtë rast, Putini përdori një palemrim që unë mund të angazhoj edhe shtete tjera kundërshtar për rendimit, pra mund të armatos. Dhe më njëherë fillon televizia, po ta marrësh pak në nivel pak më global, vajtja e tij në Korenë e Veriut. Pastaj kalimin për në Vietnam, tregon që ai përpiqet të ringjall ato ose të duket paktën sepse nuk besoj se mund duket. Nga ana tjetër kemi edhe disa lëvizje në drejt brigjeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, domethënë luftanie dhe në ndese me energji bërthamore që arritin në Kub dhe mund të shkojë edhe në Venezuelë. Pra janë ndërkohë Shtetet Bashkuara u përgjigjen më një herë ata me të njëjtën monedhë pozicionuan një ndërtesë me energji bërthamore në gjirin e Guantanamo. Pra duket kështu pak po ti shohësh lëviz gjithçka është e kalkuluar. Pra perëndimi po jep përfundimisht nuk e ka marrë me lehtë punën me Rusinë. Ka një fjalim të parë disa ditëve të president Biden që thotë, shikoj, nuk e ka shaka ai që thotë të përdorë armë bërthamore. Prandaj ndoshta edhe Stoltenberg tha duhet nxjerrim kokat bërthamore. Dhe ata tash do kanë filluar vajisjen në thojza se përdorë për fishekët, por të nxjerrin nga magazina dhe të bëjnë aktive, ndërkohë që të dhënat flasin që vetëm për vitin 2023 fuqit bërthamore kanë investuar rreth 91 miliard dollar për përmirësimin e teknologjisë bërthamore, domethënë për azësimin e asajt vjetrës dhe prodhimin e trejave. Pra duket që ka një goxha problematik. Pra ka një demonstrim force të Po e them koalicionit perëndimor me lindjen. Po. Çiko, kjo Putini mendoj që duke përdorë retorik bërthamore, perëndimi do tremej. Po t'i këthemi pak historisë të rolit të armëve bërthamore në mardhënjë ndërkomtare, do t'i dalojmë 2-3 fazat të rëndësishme. Fazën e parë bërthamore, që është nga shpikja këtyre armëve, përdorimi në rastin e Amerikës kundër Japonisë, pajisje me armë bërthamore apo krimi klubit bërthamor me këto shtetet kryesore, që janë fuqi të mëdha të legalizuara tashmë si fuqi bërthamore, por që dhe përdorimi, domethënë synimi kryesor i armëve bërthamore u bë, domethënë përdorimi i armëve për të ndaluar përdorimin e luftës, apo përdorimin e armëve bërthamore për të ndaluar përdorimin e armëve bërthamore. Është shumë, duke si loj fjallësh, por kjo është thelbi të rrisë e frenimit bërthamore, dhe më që ka funksionuar. Pasaj, pas vite 90, ka një, unë do të quja një periull nga 90 dhejnë 2006-2007, kur foli për herë parë Putini përdori fjallën kërcenim bërthamore, mund të quja një periull relaxi bërthamore. Po quja relaxi bërthamore, sepse fuqitë më dha, nuk kishin, domethënë, negocionin e hoqën nga retorika, nuk u përdor fare në retorikë. Kjo përkundërsi bashkëpunuan për çarmatimin e këtyre fuqive më të vogla, siç ishte rasti i marrëveshjes SBA-s Anglisë dhe Rusisë për çarmatimin bërthamor të Ukrainës apo të ndonjë shteti tjetër, gjë që marrëveshja rezultoi dështuar sepse Putini ka punuar Rusia, jo Putini se na ka punuar me një propavish shumë qartë, domethënë të mbështesë perëndimin për denuklearizimin e Ukrainës dhe më pas për të realizuar planet e veta për Ukrainën. Pra kjo ishte periudha e relaksit bërthamor, por që në heshtje kemi një përhapje horizontale të armëve bërthamore. Pra krijon disa fuqi tjera, shtete tjera. Kemi parasysh mund të themi Pakistani, mund të themi Korea e Veriut 2006, në Korea e Veriut 97-98 Pakistani, pra u bën fuqi bërthamore. Kjo pasaj filloi krijoi dilemën e sigurisë edhe tek shtete tjera. Pra dakord një kundërshtar i jonë po bëhet fuqi bërthamore, atëherë edhe ne duhet të luftojmë. Edhe në këtë mënyrë fillon etapa e tretë, pasaj etapa e tashme që është rreziku real për përdorimin e armëve bërthamore. Unë nuk them që mund të ketë një luftë globale bërthamore, por është plotësisht e mundshme një përdorim taktik i armëve bërthamore. Pra përdorimi i këtyre armëve bërthamore në nivele taktike, në fusha të caktuar betejë etj. Edhe po ta shohësh edhe investimin më i madh që kanë filluar fuqitë të mëdha që janë të klubit bërthamor, janë për prodhimin e armëve taktike bërthamore, sepse askush nuk ka lëvërdi të përdorë një armë të niveli strategjik sepse janë pasojat janë dije katastrofike për gjithë. Pavarësisht se, domethënë, teoria e franimit bërthamor, domethënë, duket sikur po e humbet funksionin e saj
të periudhës së luftës sot dhe nuk ka garanci, do të gjen garanci tjera që nga traktatet për mospërhapjen, që nga traktatet për ndalimin e armëve bërthamore, pra këta klubi bërthamor duhet të marrin masa sepse përndryshe me zhvillimin ndërkombëtare, me synimet për ndryshim në rendit botror, do jenë fuqi tjera që nuk janë armë, që nuk janë fuqi bërthamore, të cilat e kanë lehtësisht të mundshme të kthehen fuqi bërthamore, marrim Gjermaninë, marrim Japoninë, marrim disa shtete tjera, të cilat do të fillojnë tashmë dhe ato të zhvillojnë edhe kanë edhe mundësinë ekonomike për t'i bërë këto, edhe teknologjinë si rasti i Japonisë.